je ti? Mirë, faleminderit. Si është familia jote e dashur dhe bekuar, që i përshëndesim nga ekrani, se i kemi miq tani, e kemi me familjen Ugendi apo Mariolos, me gjithë bashkë. Të gjithë bashkë, nuk ndajemi, kështu që zotit të gjithë mirë. Shëndeti mbi të gjitha. Vajza. Kemi qenë mirë vajza, rritet. Rritet. Po bëhet katër afërsisht, kështu që i kanë kohë. Dhe është princesha zyrtarisht e shtëpisë siç. Normalisht. Si reagoje për këngën e re të babit? Jam shumë kurioz. Të dy bashkë me Arionin, të dy reagojnë shumë mirë. Sa dal përpara televizorit, tani ka filluar dhe Arioni drejton gishtin. Kush dajua, kështu që të dy... Për Nipin, okay. Po, djali Mariole. Kështu që të dy kanë reaguar shumë mirë. Marina normalisht doli babi. Kupton më tepër tani, kështu që... Jam kurioz çfarë do të bëjnë tani, ndoshta e xhiron dikush tek shtëpia e Jurgenit. Shohim pa klipin që babi ka sjellë për publikun shqiptar. Shohim tani. Se ju bëri Berati bashkë me Elio, me stafin, besoj erish shumë mirë edhe këngës traditës. E kishim si plan, si thuash me Mariolën, dhe për disa projekte të reja që do xhironin me qytetin e Beratit, duke qenë se është bërë një kohë gjatë që nuk kemi xhiruar në Berat. Plus që është bërë një investim goxha i mirë, le të flasim nga ana e bashkisë, kështu që ka vende goxha të bukura, dhe pse jo të reklamojmë dhe vendlinjen tonë, duke qenë se klipet tona ndiqen dhe jashtë Shqipërisë, në Amerikë, kudo që ka shqiptar dhe kur ata shikojnë videoklipet tona, shikojnë këtë zhvillim, bëhen edhe kurioz, kur xhiruar në Beratu, po sa bukur është Berati, pse mos ta vizitojmë këtë vit. E kuptova, po i bën një thirrje bashkisë që të kaloj muaj për muaj në llogarinë tënde për promovimin që i bën Beratit. Jo, nuk është. Të kaloj të ardhur. Ai meriton këtë djalë se po promovon Beratin. Jo, s'është kjo. Jo, absolutisht. Por pse ky material muzikor? Unë e di që ti gjithmonë në sezonet e verës jemi Heraklit, çfarë do sjell, do të jesh vetë, do të jesh me Mariolën, pse u ndaftë, s'u ndaft. Sa pikpyetje kishte për Moishe Legre Vogëlo? Atëherë, Moishe Legre Vogëlo ka qenë projekti i fundit, i tretit, se ishin dy projekte së bashku me Mariolën që janë në të pothuajse të përfunduara, thjesht për disa vonesa të vogla, nuk mundet të laçoheshin në kohë, kështu që i shtym për pak më vonë. Kurse kjo ishte një projekt apo janë të shtyra akoma më gjatë. Njëra do jetë pak më gjatë, kurse tjetra besoj do dali shumë shpejt pas përfundimit të sezonit. Domethënë ne të qetësohemi pak nga eventet, nga dasmat dhe do publikohet shumë shpejt. Dhe duke qenë se kjo ishte kënga e bërë gati, klipi kur është një mashkull është pak më i thjeshtë për të realizuar, sesa femra ka më tepër komplekse. U realizua brenda ditës, u montua dhe u xhirua shumë shpejt, gjithçka u realizua shumë shpejt. Dhe... Duke ditur Jurgen edhe urinë e publikut për këngë popullore, sepse na ngrejnë zemrat pesh, ti, Mariola, jeni gjithmonë në event dhe jo vetëm, gjithandej në gjithë botën. Sa përgjësi ka për të ditur nëse kënga do të kërcet, nëse kënga do të jetë tit, nëse ajo do të shndrohet tit? Duke qenë këtë këngë ka ardhur në mënyrë shumë spontane. Ta tregoj domethënë si historisë, ndonjëherë këto historitë e këngëve janë shumë shkurtra, janë përqeshur dhe njerëzit u duket e çuditshme. Kam qenë në timon bashkë me kunatin tim dhe duke nisur, duke kënduar, duke përdorur këtë fjalën Moishe Legre Vogëlo, merrën 2-3 fjalë. Them kunatit, regjistroj pak dhe mban pak ISO. Edhe kunati aq sa di mbante ISO, e regjistrova në telefon dhe kam shkon në shtëpi, kam filluar ta punoj si material në studio. Prandaj njëherë materialet e ardhura shumë natyralisht. Doli në mënyrë shumë spontane, nuk ishte fare në plan, nuk ishte në plan fare kjo këngë. Dhe sa e çoj në studio, vinë instrumentistët me llahut, me violin, të gjithë që e dëgjuan më thanë kjo këngë e ke shumë bukur. Është tamam këngë populli, i themi ne, këngëve të tilla nuk janë këngë që kanë një muzikalitet shumë të zgjeruar, por janë këngë që populli, sidomos zona jugut i preferon jashtë mase për shkak të polifonisë që ajo mban mbrapa, instrumentave të përdorur, kështu që janë këngë që preferohen. Dhe në momentin që fillon të merrte atë ngjyrën e duhur kënga, bindesh akoma më tepër që kjo do ja dalë një këngë sukses. Dhe kunati tani është bërë profesionist, tani me dy njerëz që nga ngat janë vaj, patjetër, që flasin vetëm për muzikë, ju jeni dy shok, ne kemi folur për marrëdhënien tuaj shumë të mirë, jeni shok edhe udhtoni shpesh, po është hera e parë që ai bëhet frymëzim, ma regjistro apo ai është mësuar me ty që hap telefonin dhe më regjistro? Jo, dhe ai herën e parë që rastisi një mënyrë si krijohet një këngë. Kupto se gjithmonë ja thoja, po nuk më besonte. Nuk e beson dot. Dhe hera e parë i thashë, shikon si doli kënga duke ngarë në makinë, u krijua një këngë e re, më kupton, kështu që doli shumë spontane. Është pritur shumë mirë, unë e pash edhe në YouTube edhe në reagimet e njerëzve, në shpërndarje që pati po ashtu në mediat sociale. Stres më vete, ju gjen kjo çështje? Nuk është se stresohem shumë tek pjesa e klikimeve. Në ditët e sotme është bërë si një faktor që po nuk ke klikime, kënga nuk është sukses. Ndërkohë, ti dhe Mariola jeni rastet që i keni koncertet plot. Për ta kuptuar, suksesi tregohet tek puna, suksesi tregohet tek puna, tregohet tek eventet e rezervuara, tregohet tek turnet që ne zhvillojmë dhe në momentin që unë këndoj këngën aty dhe njerëzit e këndojnë me mua, ne shkoj që aty është suksesi. Dhe shumë të tjerë që mund të arrin miliona e miliona e miliona në ditë të klikimeve janë këngë që thjesht e shikojnë që janë
thjesht të pompuara nga këto që bëhen sot, nga këto marifetet që bëhen sot. Edhe ju jeni të dy model të dy artistëve, kjo foto më pëlqen shumë, që edhe punoni, nuk është se investoni kaq shumë sa çdo të thotë njerëzia, kolegët apo këto konkurset e klikimeve. Normalisht. Duket që gjithmonë e keni pasur refren ju përpara dhe unë them reklamimi mirë për një person, për një artist është puna që ai bën. Këngë mund të bësh 30 këngë në vit, por nuk mund të kesh rezultat në punë, nuk mund të kesh rezultat në popull. Do të thënë është thjesht ti po investon, por nuk po bën asnjë gjë, sepse puna ajo është ajo që evidenton atë që ti bën. Normalisht duke sjell projekte të bukura, duke bërë performanca të mira, shtohet dhe numri punës. Duke mos bërë këto, bëj këngë sa të duash, suksesi nuk të vjen. Më ka thënë që po të ecin gjërat aq mirë, po aq mirë fare. Ky është tash e them lagje, mos më thuaj nga e ka marr vesh, që je bërë aq mirë sa që ja ke kaluar edhe në pagesa Mariolës. Ti paguash sot zyrtarisht më shumë se ajo. Nuk do flisja për pjesë pagesash se ti ke këto. Jo, jo, zyrtare, ti paguash më shumë. Ajo ka rënë nga Froni, se më pëlqen kjo foto goca falënderit që keni zgjedhur. Ti je më i shtrenca jo tani. Përkundrazi, ne si vllai motor nuk e kemi asnjëherë të krahasim mes njëri tjetrit. A ka qenë gjithmonë debat kjo në familje se fatkeqësisht në Shqipëri ka raste kur leku në shtëpi, e thënë në jargon, bëhet debat. Çdo gjë kemi të ndarë në mënyrën siç duhet. Jemi vllaj motor, por çdo gjë kur vjen pjesa tek biznesi e kemi të ndarë. Unë e di vendin e saj, ajo e di vendin tim, dhe duke zbatuar këtë rrugë, nuk ka pse vin konfliktet. Më kupton, çdo gjë që unë vendos për të bërë, për sa i përket se duke qenë se menaxhimin e mbaj unë, çdo gjë që unë vendos është në konsult me Mariolën. Domethënë asnjëherë. Pesim çe kshu më njan pa e ditur Mariola. Absolutisht. Po tani son të dash. 7500 ti kishe dhënë 7 asaj. Absolutisht. Jo? Kur do më japësh? Se më tha herë marr se kishim bërë pazarin kaq i thash të betohem, Mariol Urgeri ka dhënë 7500 dhe ai kishe dhënë 7000. Heq gjithmonë në një dorë. Kur të mbarojmë xhirimin. Lasim. Heq gjithmonë një 500 çe, nuk ka shanse. Tani është zyrtarisht një duo e pandar, njerëzit ju kanë parë dhe ju shohin, po shoh her pas here që është një brend tani ju të dy. Kemi krijuar atë imazh në popull që na duan bashkë gjithkohës. Dhe projektet që ne unë realizoj vetëm është duke që tani kemi dhe studion ton që punojmë vetë. E realizuat në fund, do e keni tani më edhe studion. Kështu që diskutohet bashkëpunimet me kompozitorët që ne punojmë vazhdojnë, por thjesht duke qenë se kemi dhe studion ton, të dalin projekte kështu spontane, në mënyrë direkte, shumë të shpejta, pa plan, dhe të Mia solo, dhe të Mariola solo, dhe të dy bashkë. Duke qenë se studia këtë benefit ka që je mund të krijosh, mund të prodhosh sa të mundesh. Ne kemi qenë bashkë duke mbajtur një sekret të madh publik. Kemi pasur Mariolën Shtazën në studio dhe bëm sikur nuk dinim gjë. Nuk dinim gjë, ju betohet. Ja po e zbuloj tani, po tani çdo gjë mund të thuhet. Edhe ishim gjithmonë me atë magjinë e një pritje të ëmbël. Si kanë ardhur këto çaste për dashuri tani më që ai është një mbret në shtëpinë tuaj. Ju jeni gjithë me njëri tjetrin, bashkëtoni bashkë në apartamentet. Daj status, më tregoj pak, se unë jam qenë në 7 me Mikaelin. Si është në qiellin tënd statusi daj? Domethënë nuk ka, janë këto gëzime që nuk i përshkruan dot. Janë këto gëzime që kur të vinë në jetë, i është gjithmonë një surprizë. Është një emocion që unë se kisha përjetuar, domethënë ndonjëherë, kështu që nuk e imagjinoja dot. Domethënë siç ishte për Marinën, për vajzën një histori është edhe për Nipin. Unë nuk i ndaj dot. I kam të dy shumë të rëndësishëm për Marina e ka afruar, është bërë ajo Marina shumë e dashur, shumë e dashur. Jo e kujdeset, kisha pak merak fillimisht se thosha mund të bëhet pak xheloze, duke qenë pak vajza. Por kundrazi më ka surprizuar sepse ka një dashuri ashtë mase për Arionin. Domethënë dhe kur ikim ndonjëherë pa e përshëndetur, ajo kthe dalta puth pak Arionin dhe do ikim. Kështu do të jenë ata motrë vlla kur të rriten të pandarë. Si, kam një vlla, kudo që shkojmë ne në këto këndet e lojrave, çdo fëmijë që takon, un kam një vlla të vogël, e quajnë Arioni, kam dhe një motër Alana që është e kunatit, domethënë është e dashur kështu, nuk ka xhelozi. Ja ku jemi në një video ku ti tregon tregoj Vlorën këtu. I tregon Vlorën, edhe ajo me patjetër është gjithmonë me ju me ultime, është tekanjoze e llastuar e ëmbël e për të dhënë si balanca. Shko, dhe llastimin e ka brenda. Un jam pak strikt. Nusja është pak më toleruese, unë jam pak strikt. Ta përshëndesim pak. Festime, kemi shumë gjatë. Më dhe fjale që do vijë në studio s'ka ardhur akoma. Okay. Herën tjetër, ndoshta. Nusja është pak më tolerante, normalisht natyra femërore, kurse unë jam pak më strikt, pavarësisht se e llastoj jashtë mase, me ajo me zor pret, kur iki këto koncertet në Itali, Greqi, që ikim 2-3 ditë nga shtëpia, më thotë gjithmonë babi po vjen, tani që e ka dhe më theksuara se flet më mirë, i shpreh gjërat më mirë. Në këtë momentin që do akoma dhe më shumë, komunikimi. Dhe kur jam ndonjëherë që sa ikim thotë babi po vjen ti,
I them, babi iku, do vi nesër. Po pse s'vjen sot? Do më thënë, fillon këto momente që të prek pak. Ajo vajti 4, ë? 4, po bën në tetor. Ne kemi folur bashkë, ka qenë një krijesë vogël, 4 vite që kam fluturuar edhe qoftë në jetë. Faleminderit. Kështa juaj edhe plot dashuri. Faleminderit. Ka momente që ti thua për shkak të gjërave që bëhen do të rrihiqem apo nuk do bëj këtë muzikë apo ndoshta do gërshetoj popin me folkun me dancing. Në momente kur ti kupton që ndoshta edhe muzika her pas here merr zhanre të ndryshme. Tani duket sikur e shfutu pak edhe muzika e Tallavas, e Ahengut që ikën edhe vjen. Po. Jo, nuk ka kompromise? Jo, përkundër Azif, asnjëherë nuk vjen në dyshim për atë çka unë dua të përfaqësoj. Gjithmonë kur janë këto bryla le të themi motivojmë edhe më tepër. Ti jap edhe më shumë, se fundi a fundi thash, mund të ndryshosh shumë gjëra në një program, mund të ndryshosh shumë gjëra në një eveniment, por mendjen e popullit nuk mund ta ndrosh askur. Është më komode tani që ju të dy keni një studio, flas në kuptimin që është. Nuk e kam patur problem, fatmirësisht unë kam bashkëpunuar me Djema shumë të mirë, dhe bashkëpunoj akoma. Dhe studio ka qenë dhe një mbështetje që ata më kanë dhënë. Diskutohet, do të falenderoj me këtë rast, me që përmendë studio, dy miqtë e mi, Vani Rushiti, Nis Mullaj. Vani, i cili asnjëherë nuk e ka kursyer ndihmën, për sa i përket në studio sari kam rënë telefonit Vani, më duhet kjo ndihmë, që le të flasim nga krau i biznesit, siç e përmende, mund dhe mos të tregoj. Mund të thotë po jam i zënë, mund të nxjerrë lloj-lloj justifikimesh dhe shumë vetë mund ta bëjnë. Kurse ai është gjendur pronto në çdo telefonat timen. E nisi nga krau tjetër, i kanë kërkuar këshilla që e nis, dua të arritë cilëti, dua të risk këtë. Dhe më ka thënë një këshill që ajo më vleu shumë që asnjëherë mos u krahaso. Bëj atë çka që ty të pëlqej, normalisht mos të bjerë cilëti, mos të bien nivelet që duhen të muzikës, basta që ti ke me vetë. Bëj atë çka ti pëlqen, krijo atë gjën tënde. Asnjëherë mos u krahaso as me Ermalin, as me Jurgenin, as me tjetrin. Thjesht bëj tënden, merr një këshill, por në fund dëgjo atë, nëse ti je i kënaqur, jepi drejtim. Dhe këto këshilla më kanë vlerë, se në fillim e vuaja pak të, ndoshta do të dëgjohet mirë, jo si kjo kënga tjetër. Ke qenë dhe në fillimet e tua, në kuptimin. Akoma jam në fillimet e mia. Jo, po tani jo për të bërë çepin, po jeni në moment shumë të mirë të rrugtimit. Prapë jam i kënaqur, sepse unë kam pak të vështirë të arrij në publikim në një projekt, duhet të jem shumë i kënaqur, jo i kënaqur, por shumë i kënaqur. E te prondo një herë me kritikat ndaj vetes? Po. Duke gjetur thuhet në jargon e edhe gjëra që se ekzistojnë. E vuaj këtë pjesë. Çfarë shënjë jeti urgen? Dashi. Ah, okay, kuptova. Unë nuk merrem me horoskop, po i kam një gjë këto momente të shpesh. Kemi të mbaron këtu, faleminderit. Një dash dhe një Luan nuk duhet të jenë në studio, por ja po jemi. Me që më the për shprehje dhe motivimet, kam disa shprehje në rubrikën tonë në reflektim që dua të marr pak ngacimet edhe të Jurgenit. E para që luhet tani në ledin ton, thot: "Dashuria të shtyn të bësh gjëra të çmendura, Jurgen. Unë për shembull jam martuar." Thot zotria në fjalë, çmënduri e madhe martesa, ja vlen bara qëran, çfarë peshe jetësore të ka sjell ty martesa? Normalisht është një peshë, një përgjegjësi shumë e madhe, sepse martesa ka faza tjera që bëhesh prind, duhet kujdesesh për familjen. Siç ka mash shkolli detyrat e veta, femra ka detyrat e veta. Është një gjë e çmendur apo për ty si është çmendur? Varet me kë je martuar. Nga persona. Varet me kë je martuar. Varet sa të çmendur e ke gruan. Normalisht. Në rastin tënd me fat? Jo, unë jam fatmirësisht martesa po bëj 13 vite me bashorten, kështu që zot, shumë çmerr. Jam goxha i ri, po kemi goxha vite bashk, kështu që vajza po bën 4. Mendojmë të dytin, kështu që jemi në rregull. Jemi në rregull. Po e mendojmë, nuk kemi ndaj me ekskluzivitet. Jo, e mendojmë. Po e mendojmë. Mos bëjmë si me rastin e Mariolës, sepse kush dinim gjë. Po e mendojmë. Dar zoti, pse jo? Besoj jemi në kohën e dur, tani se doni pak atë diferencën e moshës me bashkëshortin. Po se bajza vajti 4, kështu që tani është okay dhe ajo. Aq më tepër që po e kanë dhënë studion me nipin, kështu që nëse ajo nuk ka pasur këto skena të xhelozisë, me sa duket, do të jetë edhe një motor real shumë e dashur. Jam martuar, të shtyn të bësh çmenduria, por është më lehtë për një artist mashkull menaxhimi? Gjithmonë vajzat thon bobo, do ja dalim dot me karrierën, me muzikën. Shko, normalisht për mashkull është pak më kollaj. Një artist mashkull e ka më të lehtë apo edhe ai? Ta marrim në shembullin ton, duke qenë se ne jemi motre vëlla. Mashkulli normalisht është pak më i vështirë për të rritur një fëmijë se sa femra. Femra normalisht e ka dhe nga natyra nëna. Impenjime, dhe unë kur iki në për koncerte, në për gjëra, kam shumë të fjetur mendjen sepse është bashortja në shtëpi, kupton? Dhe mos ta shikoj telefonin, e di që ajo është në rregull, është e ngrën. Jo se mashkulli neglizhon këto gjëra, se unë nuk i neglizhoj, por normalisht është vetë natyra femërore që pranë fëmijës. Peshën e ka në sidomos në hapat e para është duhet të jetë prezente. Ai që nuk ka bërë asnjë gabim, Jurgen, nuk ka provuar asgjë të re.
A bën gabime ti, a ke bërë disa gabime për të cilat ke mësuar? Patjetër. Jeta provësht, si të themi, nuk e dim çfarë do të ndodhi, e mira është ne të marrim dhe riske. Aha. Ndonjëherë do mbasim, por në qoftë se kemi atë synimin për të ngjitur lart, kemi synime të mira, e mira do vi në fund. Ka pasur një moment që të kanë thënë të gjithë mos e bëj, edhe profesionalisht, ndoshta edhe personalisht dhe ti e ke bërë me kokën e një dashi, ke thënë do të shkoj deri në fund dermal? Gjërat vogla, ndoshta, që mund po që diçka që mund të... Jo, me zarar, jo, nuk jam aq strikt, nuk jam aq decisiv që shkoj direkt në gradën e fundit kur gjithë më thonë jo. Kështu që... Nuk e nga ta pyet 7-8 e bëj si di vetë gjithmonë? Normalisht, normalisht, po duke qenë se kemi qenë të lidhur me familjen, aq kujtë për tani që e dhe i martuar, nuk është se vendimi im është gjithmonë dy, le të themi, bashkë me bashorten. Kështu që gjithmonë pyes, gjithmonë këshillohem me mamin, me babin, me Mariolën, me nusën, kështu që konsulton. Dhe bëhet rezumeja totale. Dhe normalisht ata janë, dhe sikur të më japin një opinion të gabuar, ajo është më mirë çka ata mendojnë. Kështu që aq për të për familja është gjithmonë aty. Patjetër, patjetër. Lumturia nuk është të kesh, por të jesh. Nuk është të zotrosh, por të shijosh. Është kështu lumturia edhe në kuadrin tënd? Patjetër. Sot është bërë që vlera monetare vulos lumturinë, po edhe fatkeqësisht, domethënë që gjithçka vlerësohet nga çfarë ke. Dikush kur të shikon nga xhepa, ti ke të fryrë apo jo. Unë si brez, do me thonë dhe me shoqërinë time, nuk e kemi para asnjëherë njëri tjetrin nga interesi. Kemi para gjithmonë të kalojmë një kohë të bukur. Sot jemi të rritur, gjithë janë me familjet e tyre, nuk kemi asnjë interes nga njëri tjetrit, le të flasim nga ana profesionale, por jemi një shoqëri e ngushtë akoma. Dhe sot e që nuk janë as këngëtar, me muzikën s'kan lidhje se cilin profesionet e veta. Dhe besoj se kjo është lumturia, është të kesh miq, të kesh shok, të kesh të qeshura. Por a ka ndëryr lumturia, ose më sakt leku tek lumturia për t'i prishur këto balanca, me ndonë që jemi në ditë vështira... Shko fatkesish ka ndëryr, sa do ne nuk duham të abranojnë... Që ti mund të edhe një njëri me lek? Sot po, sot jam bërë leku, fatkesish të shbërë gjithë shka, si në mjekësi, si në studime, si në çdo gjë, leku është bërë gjithë shka, kështu që sa do ne të duham të mohojmë, nuk më duhet leku, leku është i nevojshëm të bën të jetë i nevojshëm. Kur ndryrin tek raportet njerëzore është një risk i madh në kuptimin që ti mund të mbathësh miq edhe të afër për shkak të paras. Normalisht, normalisht sepse fillon vetëm bësh një burim interesi ose bësh vetëm të njerëzit të shikojnë si një interes dhe në momentin që ti je një hall të vërtet, ku nuk janë të ardhurat, ti ke gjitha dyert e mbyllura. Shkojmë tek një tjetër shprehje që thotë: Kur isha i ri, Jurgen, mendoja që paraja ishte gjë e mërëndësishme në jetë. Tani që jam rritur, jam bindur se ashtu është e vërtetë. Në fakt e kundërta e asaj çfarë unë bëra deri tani me Jurgenin. Nëse po e kundërshtonim, dikush mendon që në kohët e sotme në fakt paraja është gjithçka dhe pa para nuk kemi asgjë. Shko dhe më përpara ka qenë paraja gjithçka se për paraja në atë kohë ishte për një akullore, ishte gjithçka të blije një lodër, kurse sot është bërë paraja për gjëra themelore të jetës, për gjëra që janë të rëndësishme. Jo se unë e mendoja kur isha i ri, po ke parasysh kur na jepnin atë 200 lekshin, atë 300 lekshin, blinim një akullore, për ne ishte kurse sot fëmijët kanë shumë, nuk mungojnë çokoladat edhe patatinat në shtëpi edhe nuk kënaqen. Kështu që në raport me edukimin, në raport me prindërimin, çfarë ke shumë të rëndësishme që Marina të di në këtë rritjen e saj? Çfarë nuk toleron, ndoshta edhe teksa llastohet i thua jo bab, këtë gjë nuk e ke apo nuk do ta kesh për momentin. Ke disa parime të trashëguara nga mami, babi, nga familja që ti mendon që janë esenciale dhe për Marinën? Normalisht, çfarë dua tek Marina është që mos ti mungoj asgjë, por mos të ndihet sikur ka gjithçka. Që gjithmonë të luftoj dhe për veten e saj, nesër pas nesër të rritet në shkollë, mos të përfitoj, jo sepse njoh këtë, jo pse kam mik këtë, babi më kupton ose jo se kam lekun do paguaj këtë, por gjithmonë të tentoj në hapat e vet. Mendoj që do ta ndihmoj fakti që ajo është vajza e Jurgenit dhe ndoshta do ta ndihmoj, do mendoj në fillim, por dhe kur do e shoh që unë nuk do ta ndihmoj në atë aspekt, do t'ja pres. Tash jam pak strikt si baba. Kështu që kur do shikoj që nuk do ta ndihmoj në atë aspekt, por dua që gjithçka ajo të arrijë, normalisht unë do t'ja bëj të gjitha mundësitë që ajo të ketë mos i mungoj asnjë gjë, por jo të përfitoj nga kjo gjë. Të pyta për këtë nofkën që ajo do të ketë me patjetër që është vajza jote apo mesa e Mariolës, sepse edhe ti në fillim kishe këtë nofkën, vllai i Mariolës. Pra gjithmonë kjo ekziston. Të ndjek, le të themi suksesi i dikujt. Sa e vështirë ka qenë për ty të shkëputesh, nuk e thjesht vllai i saj, patjetër për ty është pasuria e jetës. Po ti je një artist me emrin tënd. Nëse sa do e shfrytëzoj në këtë mënyrë siç unë le të themi, e shfrytëzova në thonjza, do ishte kënaqësi. Pse? Sepse ajo thjesht po rritet në hapat e babait ose të hallës.
por në qofë se do e shfrytëzoj në aspektet të tjera, këtu e kisha, në qofë se ajo do shkoj në shkollë, thjesht një mësuse, le themi, është një fanse e zjarte e jona dhe oje çupa Jurgenit, ti meriton 7, po do të vë 10, këtë nuk e dua, sepse këtu mësohet që duke kapur gjërat në jetë, vetëm se është babaj. Kurse për sa i përket rritjes në karrierë, normalisht qoftë sa ajo meriton dhe rritet në emrin tim, në emër të Mariolës dhe nesër pas nesër, inshallah, bëftë më mirë, është kënaqësi. Nuk do e... Ju të dy nuk i doni fare fëmijët të merrem me muzikë? Jo, ka gjithmonë një dëshirë të artistëve që thonë. Unë kam dëshirën. Unë kam dëshirën biles dhe nipi ka filluar në vjen në studio dhe kur vetë punoj e marr në prerë dhe vetëm ri, nuk të bezdis fare. Kështu që të dy kanë mësuar të dy. Kam përshtypjen se të dy do vazhdoj dueti. Do ulëm trashëgimia muzikore. Mirë, Jurgeni dhe Mariola i duan fëmijët në muzikë. E fundit shprehje për ta përfunduar. Miku i të gjithëve nuk është miku i askujt. Normalisht. A jemi në kohët kur jemi zemra shpirti të gjithë me këdo dhe aj sa themi ore, si mundet që Jurgeni të jetë zemra shpirti me gjithë? E beson këtë që miku i të gjithëve në fakt nuk është miku i askujt? Si shta thash, dhe që parë, është thjesht interesi. Interesi? Është thjesht për një show dhe në momenti që sa po këthen kurizin, ndodhin këto. Ka një show në raportet mes artistëve? Normalisht. Aty është egoizmi, hipokrizia më madhe? Ekziston në çdo profesion, nuk do thosha vetëm tek këngëtarët, vetëm tek artistët, por në çdo profesion, ekziston kjo që sa je përball, zemra, shpirti, vllai im, shoku im, më i mirë, dhe sa po kthen kurizin, kaput një mit zeza për atë person. Ndaj dhe unë kam zgjedhur që shoqërinë më të ngushtë, le të flasim shoqërinë që jam rritur, i kam njerëz që nuk janë, të jam çuna që janë qytetës gjimnazit, të fillores, kemi kaluar në gjimnaz, universitet, jemi rritur bashkë gjithë kohës dhe e kuptoj që nuk e duam njëri tjetrin për interes, sepse nuk kemi asnjë lloj interesi profesional, thjesht interes shoqëror, të kalojmë bukur, të kemi kujtime të bukura. Kujtime që do të lidhen edhe me këngë të tjera, Vera stopohet tu për ty vetëm Vera, me këtë këngë. Po, Vera mbaron pra, me këtë këngë. Ishte ndryshe plani, Vera. Por në një plan si themi, nuk po gjithsesi në shtator dhe më tej do kemi projekte të reja. Mirë, tani do të shohim se si Jurgeni është me ritmin, me kohën, me lojën. Do të kemi kapi sekondat, kemi sikletën dhe do të shohim nëse ai brenda 5 sekondave do të japi gjithmonë 3 përgjigjet që unë duaj. Dua vëlla 3 dhe pik. Kemi sikletën, kapi sekondat me Jurgenin. Unë e mbaroj këtë lojën, tha Jurgeni, jam fitues dhe teksa i fliste, thash, ore, herën e fundit, ka pas ka shumë tatuazhe apo jo? Jo, janë shtuar. Jo, kam shtuar këtë pjesën e tatuazheve. Po, thjesht është kryqi, duke qenë besoj në Zot, nuk jam besimtar i devotshëm, por thjesht... Po do të shtohet, ka një dëshirë tani se thonë, po nisë me të parën... Jo, ka me të parën, që është muzika, që emri vajzës, dhe thjesht marova me këtë kran, kam edhe një vend bosh. Sezonin tjetër nuk më vjen kështu i gjithë tatuazhe. Jo, jo, jo. Kaq. Jo. Për momentin kaq. Mirë, nisim me pyetjen e parë. Për 5 sekonda do më thuash 3 këngët më të bukura të Jurgen Kaçanit. 3, 2, 1, jepi. Okej, okay, kënga e Nipçes. Kënga e Nipçes, ta mbajmë gjalla manetin dhe një herë thon trashëgohet. Okej, okay, mirë, ju thashë do t'i gjej. Mendon ai. Shkojmë tek pyetja e dytë. Më thuaj 3 gjëra që bëjnë unik bashkëpunimet Jurgen Mariola. 3, 2, 1, jepi. Që jemi motër dhe vëlla, mënyra e komunikimit në sken, dhe koha që i përkushtoj muzikës. A zjeni ju ndonjëherë dhe ne nuk e dim, do me thënë dilin në sken të grindosur. Po, pa tjetër. Ka pasur rastë? Ka patur. Po jo, flas, jo nuk janë gjëra madhore, janë thjesht gjëra në moment që këngë do e hapim. Jo hapim me këtë, po pse me këtë, më mirë me këtë. Jo, unë them në rastin për shembull ti thua Mariola, unë sot nuk të flas, ama ke dalë në sken dhe Jo. Kush është më në vrikun nga ato dy? Mendoj që ajo. Fillimisht është Mariola, kurse unë e mbaj për më mbrapa nëse shkon. Mariola, do të keni me mua? Jo, nuk thash gjë. Thjesht të përshëndesim se të kemi gjallë. Më thuaj 3 këngët që dëgjon më shpesh nga repertori yt. 3, 2, 1, jepi. Atëherë është nga Nipçes, më duke qenë se sa doli më shelege kemi dëgjuar dhe dall për Buzëjonin. Më thuaj 3 gjëra që dashuron çdo ditë më shumë tek Marina. 3, 2, 1, jepi, shtype. Buzëqeshja. Okej. Përqafimi që ajo më jep dhe ku më pret kur vin nga udhëtimet babit. Kjo lufta vazhdon akoma, është imja e jote në kuptimin e ngjashive në karakter, ka marrë më shumë nga ty. Vazhdon, por nuk mërzitemi më. Kaloj ajo mërzitje. Kaloj? Kaloj mërzitja. Në karakter tani që është rritur se në ngjashmëri fizike ti e kupton, thua e vockën, edhe pse ndryshon shumë fëmijët. Në karakter ka marrë më shumë nga ty. Ka marrë nga të dy, është një mix, është një mix i madh.
Okay. Shu që e shkoj që dita ditë si rritet edhe nga nusja dhe nga unë po merr nga të dy. Normalisht jemi gjatë gjithë kohës bashkë dhe ajo po i rëmbet nga të dy, nuk është se ka prezencën e vetëm time më shumë ose të nuses. Më thuaj tre qytete që në Dasma e hedhin lekun letër. 3, 2, 1, jepi. Nga ato që shkoj unë është Fieri, Berati, Elbasani. Hedhin lek në Fier dhe në Berat? Po, po. Tani nuk është vetëm leku që hidhe duke kënduar. Thjesht dhe investimi koha që ata e përkushtojnë sidomos zona e Fierit, zona e Beratit, Elbasanit, nuk e dini nëse ka marruar tjetër. Po janë njerëz që përkushtojnë një dasme. Okay. Nuk kuptojnë që e bëjnë me shumë kënaqësi, shumë çe. Që në çdo koncept të jetë fantastike, ëh. Janë miraklin, janë e kanë ahengun, e kanë në gjak. Nga Berati e dia, po nga Fierit kishte lekë valla apo jo? Kemi. Vazdojmë. Më thuaj tre emra djemsh që nisin me G. 3, 2, 1, jepi! Geri, Gledi, Geron. Geron, po, quhet se ka. Ka. Okej, më thuaj tre emra vajza që nisin me R. 3, 2, 1, jepi! Rona, Rina, Rosana. Rozana Arabi, e kem një tekst halal nga Rozana Arabi. Mirë, do më thuash tre shtete që nisin me B. 3, 2, 1, jepi! Brazil, Bolivi, Bielorusi. E mërë, marë që shumë e pjesht. Jam i mirë, jo. Ja, e luan shpesh, ne e mirë rritur me këtë lojen. Më thuaj tre fjarë që nisin me zi. 3, 2, me zi. 3, 2, 1, jepi! Zink. Okej. Zinxhir. Me Zilia, mo, a the që ka shumë bryllaj. Na ka Zilia, vla. Nga që nuk e përdor. Nuk e njo fare. Tre veprime që ta acarojnë gjithmonë nga festimja. 3, 2, 1, nervat ka qurel. Kur do të laj të bëj punët, çdo ditë. Sa i mirë që është. Ka 1 milion të këqia dhe asnjë nuk thot në ekran. Atë kam si bezdin më të madhe, pas tribin. Po jo, më se që ti bë nervat qorap çdo sekund, pse bësh kaq mirë në ekran? Po së më vinë në një gjë tjetër. Okej. E fundit, më thuaj tre fjalë nga jo që gjithmonë të çojnë në qiellin e 7. 3, 2, 1, jepi. Po, zemra ime. Aha. Pasë dhe mua o Erman nuk i mbaj mend, se zota beson në njëri. Nuk është... E mo të digjeshe tani të... Nuk është një fjalë që të çojnë në qiellin e 7, tani ka kaluar ajo fazë. Të digjeshe nga gruaja në program nuk është normale.